Vedë pak, vedë pak, vedë pak, blerim, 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 blerim. Ata qarohemi pak, blerim, se mi ke du koncepte se ti ke qenë ma Kosovës centrik se të tretë këta djemë këtu. Djemë të i pun vjekesht, ati i pak ma në mosh, goti më sa një jemi. A mund t'i kesh dy komptarë ose jo? Po, qysh? Më falë kushti. Problemi është që sot, Kumbi praktikisht ka dalë për historisë. Shteti e përfaqëson Kumbin. Nëse shteti i Kosovës ekziston, bëhet antarë i OKB-ve, lunë në ligën e Kumbëve. Kujdes, Kosova lunë në ligën e Kumbëve, është kombëtare. Po, dhe se cili që thotë nuk është kombëtare kjo Kosovës, shfaqë racizëm kulturor. Në qështu teoretikisht thuhet, racizëm kulturor. Sepse po e zvoglën fuqin, rezononcën që më honë të një, një shteti e pe e fuqizon një tjetër. Prandaj, se cili shtet e ka kombëtarin e vetë dhe kombin e vetë. Nuk ekziston shtet pa kombë, që të kujtonu. Gjomna një shtet në botë që ekziston dhe s'ka kombë, leni strukturat sovjetike, Jugoslavije, BRSE, Čekoslovakije, këto ju ndalë për historisë, ato ju struktura politike. Matoshi, më shkon Čekoslovakije, rrinë në Prishtinë. Si shpjegohet që je tifoz po asë sa je me Kosovën edhe me Shqipërinë, a shkon kjo? Po jo, problemi është, unë e tha, shkon ti mund edhe Sponjen me simpatizë. Jo në atë drejtim, se ti mund të edhe Brazilin. Po edhe punë Brazilin, në botënohem me Brazilin jo. Po, me Brazilin. Në Europian jo me Sponjen, të aso. Në Europian me Barcelona? Jo, me Sponjen. Me Sponjen jo. Shka rëzi kjo, hejtë. Por, në qastin kërë në shën një loj, kërë Shqipnia balafaqohet me një ekip, qëli ndo, normalisht që kom qërë me fitur Shqipnia, sepse është grupi jam etnik. Në mënë vi për njëtës gjuhët, njëtës kulturë. Ta është problemi është që... Asë është një ndeshje... Po, asë gjuhë asë o përcaktuse. Po, asë është ndeshje kjo? Shqipëri-Kosovë? Po, nesër me qenë Shqipëri-Kosovë, normalisht që unë e jam me Kosovën, sepse cili është e drejtëve, drejtë naturërë, është me qenë me vendin e vetë, me adhërën e vetë, me kumbin e vetë. Kumbin është keq problemi i shkollës enveriste është Kosovë. Definicioni Stalinit u mësu dendu dhe po vazhdojnë mësuën në shkolla që kjo fatkeqësia këti veni. Vetëm Stalini do mon e përcakton definicion e kombit në këtë njërë. Kombit që shëshojnë këta nuk është, ajo është etnia. Kombit është krejtësisht strukturë politikë.